Gjetë ndoj është drejtori arkivit të shtetit e deri këtë janar, drejtori përgjithshëm i politikave të zhvillimit në Ministrinë e Kulturës, është shkarkuar nga detyra. Sipas historianit, shkak është bërë një marrëveshje për kalimin e lepsanëve, apo të ndryshe eshtrave të një shenjtori, nga fondi Muzeut Historik Kombëtar drejt manastirit të Elbasanit. Unë në mbrojtje, jo vetëm të trashëgimisë kulturore, sepse lipsane dhe kutia e zbukuruar nga, edhe e rregulluar nga Konstantin Shpataraku që mban këto lipsane, janë dy objekte të një fondi muzeor i vendosur në Muzeun Historik Kombëtar dhe bëjnë fjalë me kërkesën e Anastas Jonullatusit dhe kishës autoqefale të postohet, të zhvendosej dhe të shkonte te kisha ortodokse ky fond muzeor nga Muzeu Historik Kombëtar në kishën autoqefale. Natyrisht unë nuk kam firmosur, kjo është konflikti. Eshtrat e Shën Johan Vladimirit, një shenjtje që respektohet veçanërisht nga shqiptarët dhe serbët ortodoks, ju dorëzuan nga vetë drejtori Muzeut Historik Kombëtar, Ministre e Kulturës dhe Kryeministri Rama, manastirit të Elbasanit, pak para pashkëve ortodokse, por një kohësisht edhe pak ditë para zgjedhjeve. Ka qenë një proces burokratik i vështirë, sepse vetë kuadrët ligjore, si që dini, duket në pamje të parë sikur nuk e lejonin një gjë të tillë, por aty ku qëndron vullneti dhe fal në fakt edhe mbështetjes së kryeministrit, e cili e ka marrë këtë kërkesë, e kemi ndjekur së bashku. E kemi përfunduar me sukses dhe uroj veç më të mirat për komunitetin, duke kthyer kështu në një atraksion vërtet për vonë. Sipas marrëveshjes së bërë në Ministrinë e Kulturës, pavarësisht se ishte një marrëveshje e vështirë ligjore, marrëveshje e pafirmosur atëherë nga gjithë ndoi, këto eshtra janë huazuar manastirit për 5 vite. Ndoi pretendon se kjo është arsyeja vetme e shkarkimit të tij nga detyra në Ministrinë e Kulturës. Sapo më ka ardhur ajo shkresë, i kam bërë shënimin përkatës drejtoreshës varësës ti në atje, që ti kthehet përgjigje, hirësis ti, Anastas Jonullatusit, ku të sqarohet pa mundësia ligjore për t'i zhvendosur ato fond, këtë fond. Eshtrat e Shën Johan Vladimirit, aktualisht gjenden në manastirin Elbasanit, ku për vite festojnë nga shqiptar dhe serb ortodoks kremtimi i këtij shenjtore.